Și cu este ndëruar Mirë Mbrëma, ky është edicioni lajmeve i orës 22 në RTK. Prokuroria themelore në Prishtinë ka njoftuar se Departamenti i Krimeve të Rënda Njësidhni për Krime Ekonomike dhe Korrupsion pas raportimeve të publikuara në disa portale lidhur me pretendimet se janë kryer shkelje të rënda ligjore në procesin e rekrutimit të 128 personave në një konkurs të Korporatës Energjetike të Kosovës, ka iniciuar hetime ashtu që do të ndërmerren të gjitha veprimet e nevojshme hetimore me qëllim të sqarimit të plotë të këtyre pretendimeve konform dispozitave ligjore në fuqi, thuhet në njoftim. Pas reagimeve të shumta, Korporata Energjetike e Kosovës ka thënë se do të rishikoj konkursin dhe t'i korrigjoj gabimet e mundshme. LDK ka kërkuar hetimin nga prokuroria si dhe ka akuzuar partinë në pushtet vetëvendosjen për kapje të institucioneve dhe ndërmarjeve publike. E lëvizja vetëvendosje thot se nuk është e përfshirë në punësime partijake dhe se ka qenë gjithnjë kundër praktikave të punësimit me kriter përgatësie në përgatësin politike. Shpallja rezultateve për 128 pozita në Korporatën Energjetike të Kosovës kanë gjallu reagime, për çka vetëvendosje u akuzua për nepotizëm në punësim. Këtyre raportimeve për parregullsi në konkursi është përgjigjur Keku në një sqarim për konkursin. Korporata Energjetike e Kosovës ka sqaruar se pavarësisht faktit se ka bërë përpjekje për të respektuar kriteret e shpalljes publike si dhe raportimeve për shkelje eventuale gjatë procesit të rekrutimit, do të shqyrtoj të gjitha ankesat me kujdesin më të madh. Kek ka njoftuar se do të rishikoj procesin, do t'i korrigjoj gabimet e evidentuara dhe do të merren masa adekuate në pajtim me ligjin kudo që do të ketë pasur shkeljen në proces. Tutje Kek ka inkurajuar çdo aplikues që konsideron se janë shkelur të drejtat e garantuara me dispozita ligjore, të parashtroj ankesë brenda fatit ligjor në Komisionin e Ankesave. Por hetime nga Prokuroria për konkursin ka kërkuar Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila e ka akuzuar vetëvendosjen për kapje të institucioneve dhe ndërmarjeve publike. Lidhja Demokratike e Kosovës kërkon që ky konkurs të anulohet me njëherë e të vendosët drejtësi për 4.668 aplikantë. Shkarkim dhe suspendimi të gjithë zyrtarëve udhëheqës në KEK përfshirë edhe Komisionin Vlerësues, të cilët janë të përfshirë në mënyrë direkte në këtë shkelje. Si dhe ftojmë prokurorinë që të filloj hetim të menjëhershëm që të gjithë procesit dhe të marë masa ndaj keq përdorueve. Halimi kërkoj nga vetëvendosja që urgjent të ndërpres këtë trend që si pasaj përbën shkelje flagrante të të drejtave të njeriut, sidomos kur merët parasysh konteksti shoqëror e numri lartë i të papunve. Akuzave e kritikave për nepotizëm janë përgjigjur nga lëvizja vetëvendosje. Nga zyra për media partis kanë thënë se tani më institucioni përkatës ka dhënë sqarimet e nevojshme në lidhje me konkursin e punësimit në fjalë. Në anën tjetër, ata që kanë shkatruar se cilë ndërmarri publike akuzojnë lëvizjen vetëvendosje për punësime. Lëvizja njofton opinioni publik se nuk është i përfshirë në punësime partijake dhe se ka qenë gjithë një kundër praktikave të punësimit me kriter përkatësim politike. Përpjekja e klubit të stërvitruar politikë është ta bëj lëvizjen vetëvendosje si ta, por kjo gjë është e pamundur. Sipas vetëvendosjes, 14 shkurtit 2021 është përcaktimi qartë se ndërmarrjet publike do të zhvillohen dhe koha e zhvatjes së tyre ka përfunduar. Presidentja e vendit, Vjosa Osmani, ka përshëndetur rezolutën e Organizatës së Bashkëpunimit Islamik, e cila u bën thirrje e shteteve anëtare ta njohin pavarësinë e Kosovës dhe ta mbështesin antarësimin e vendit tonë në organizata ndërkombëtare. Osmani, me anë të një postimi në Twitter, ka thënë se presin bashkëpunim me shtetet anëtare të kësaj organizate për të nxitur marrëdhënie më të ngushta. Organizata e Bashkëpunimit Islamik është organizata e dytë më e madhe ndërqeveritare pas OKB-s, me 57 shtete anëtare. Kryeministri Albin Kurti në një intervist për CNN ka deklaruar se si shtet nuk ja kemi frikën Serbisë. A ndër tjera është deklaroj se është rritur bugjeti për 52% për ushtrinë e Kosovës dhe NATO-ja është brenda Kosovës. Kurti shton se Serbia nuk është neutrale, por në anën e Rusisë, ndërsa veprimet e presidentit rus në Ukrainë i etiketoj si krime të luftës. Kurti e ritheksoj për krajen e Kosovës për Ukrainën, ndërsa shtoj se ky shtet duhet të pranoj më shumë ndihmë nga NATO-ja.
Këshilli i Sigurimit i Organizatës së Kombeve të Bashkuara diskuton më 20 prill për Kosovën. Në takimin e parë të këtij viti, shefja e re UNMIK-ut Caroline Ziadeh do të informojë për zhvillimet e fundit në Kosovë. Në seancën përkatëse, pritet të marrin pjesë sikurse Kosova ashtu edhe Serbia. Shqipëria është antare që prej janarit të vitit 2022, ndërkaq Këshillin e Sigurimit e drejton këtë muaj Mbretëria e Bashkuar. Presidentja Vjosa Osmani ka zhvilluar një takim virtual me presidentën e Parlamentit Evropian Roberta Metsola, me të cilën diskutua një sërë temash që nga liberalizimi i vizave për Kosovën, situata aktuale në Evropë pas luftës së Rusisë kundër Ukrainës, si dhe përkushtimin e Kosovës për paqe dhe dialog. Duke e falenderuar presidentën Metsola për përkushtimin e saj për të përshpejtuar procesin e liberalizimit të vizave për shtetasit e Kosovës, presidentja Osmani rritheksoj se populli i Kosovës është populli më pro-evropian në botë, andaj e drejta për të udhëtuar lirshëm duhet garantuar pa vonesë. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glaukon Njufca, ka pritur sot në takim ambasadorën e Izraelit në Kosovë, Tamar Ziv. Kreu ekzekutivit e uroi ambasadorën Ziv për detyrën dhe i dëshiroi suksese, duke vlerësuar një herë shqetësimin e misioneve diplomatike si një kapitull të ri me rëndësi të veçantë në avancimin e marrëdhënieve shtetërore, politike dhe ekonomike ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Shtetit të Izraelit. Ambasadori Ziv u pret edhe nga kryeministri Albin Kurti, duke uruar për detyrën. Kryeministri Kurti e falenderoi për njohjen e Republikës së Kosovës nga Izraeli, derisa u konfirmua gatishmëria e të dy shteteve për të zgjeruar dhe thelluar bashkëpunimin. Ambasadori Ziv ftoi kryeministrin Kurti për vizitë zyrtare në Izrael, derisa biseduan edhe për mundësitë e bashkëpunimit konkret në ekonomi, bujqësi, arsim dhe kulturë, thuhet në komunikatën e qeverisë së Kosovës. Edhe 23 vjet pas krimit njerëzor të ushtrisë e policisë serbe mbi shqiptarët e paarmatosur në rrezall të Drenicës, dhimbja është e njëjtë. 98 djem e burra u vran vetëm pse ishin shqiptar. Nga lufta e Kosovës edhe 3 civili rezultojnë akoma të zhdukur. Presidentja reagoi nëpërmjet faqes zyrtare ku tha se për çdo krim të Serbisë do të kërkohet drejtësi. Nderime martereve u bë kreu nga kreu i legislativit Glauko Njuca e kryeministri Albin Kurti. Edhe pas 23 vjetësh, dhimbja është e njëjtë në rrezall të Drenicës, ku u vran e më pas u masakruan 98 civil dhe 3 akoma nuk janë gjetur. Por të paktën, Tahir Deliu, i cili jeton në Gjermani, ndjehet më i qetë, pasi tashmë e di se ku e ka të varrosur babain, i cili deri vitin e kaluar konsiderohej i zhdukur, e që eshtrat e tij u gjetën në Rashk të Serbisë. Shumë më lehtë se kur e di, vetëm ku thuma që u kthy, që u hjek pej tokës Serbisë, unë e sa si kur më koqovë. Për të merrin e masakrës së 5 prillit të 99-ës, rëfen edhe njëri nga të mbjetuarit e kësaj masakre. A ditë ku na grumbullun, babi ishte prezent aty dhe o gjen familjarë të mi, të dy që janë të përshkatum, me me kapin plen, me majkin për qafim, diri së e thanë larguethan nga pleni dhe aty ndajtë nga i për gjithmonë. Presidentja Vjosa Osmani theksoi se e vërteta nuk mund të fshihet, ndaj do tjetë për kushtimi vazhdueshëm, deri sa shtoi se për rrezallën dhe çdo vend të Kosovës ku janë kryer krime, nevojitet drejtësi. Kryetari i Kuvendit të Kosovës bëri homazh te varrezat në rrezall. Ai tha se plagët janë akoma të hapura, pasi Serbia akoma si dorëzon qindra të tjerë të cilët janë të zhdukur. Ajo që po na e bën edhe më të vështirë këtë dhimbje dhe këtë pikëllim është fakti që nuk ka pas drejtësi. Edhe kryeministri nderoi martirët e rrezallës. Ai tha se këta civil shqiptar u pushkatuan mizorisht, vetëm se ishin shqiptar. Qëllimi ka qenë që të mos e lënë asnjë të gjallë, andaj kjo masakër është dëshmi e gjenocidit të Serbisë në Kosovë. Në këtë masakër u vran dhe masakruan 98 persona.
Edhe Komuna e Skenderajt në përmjet aktiviteteve ka nderuar martirët e Rezalës. Kryetari Skenderajt Fadil Nura tha se masakra e Rezalës është dhimbja e tyre, derisa tha se për të vrarët në masakrën e Rezalës, kujtimi dhe të mbetet i paharruar. Homazhe kanë bërë edhe ish kryetari Skenderajt Bekim Jashari, i cili tha se këto masakra janë dëshmia më e mirë për bashkësinë ndërkombëtare që të bëjë presion për drejtësi mbi Serbinë për gjenocidin e kryer mbi shqiptarët. Kryetari i shoqatës së familjeve të dëshmorëve të UÇK-s Xhavet Jashari tha se krahas nderimit duhet të vendosim edhe shenjat e kujtesës historike. Në dhomat e specializuara në Hagë ka vazhduar gjykimi në rastin e ish ushtarit të UÇK-s Sali Mustafa, në të cilën ka dhënë dëshmin dëshmitari i 6 i mbrojtjes Bislim Ndreci. Ish ushtari i UÇK-s foli para trupit gjykues për luftën e UÇK-s dhe takimet me Mustafa. Në dhomat e specializuara në Hagë ka vazhduar të martën seanca në rastin e ish ushtarit të UÇK-s Sali Mustafa, në cilën ka dhënë dëshmin dëshmitari 6 i mbrojtjes Bislim Ndreci. Para trupit gjykues, Ndreci ka thënë se ka qenë pjesë e ushtrisë lirimtare të Kosovës përmes njësisë Barileva, në kryet të së cilës ka deklaruar që ishte komandanti Jusuf Shalaku, e ky i fundit sipas dëshmitarit e kishte përgjegjës Sali Mustafën. Rasti por ka qenë shumë herët. Ma të këtymin shumë herë, dikun shkurt ose fillimor, si ose aty dikun po kanë bërë. Rasti i dytë ka qenë dikun mesi i prillit. Mesi ose aty dikun pjesa pak ma lartë se mesi. Me datë nuk më ne caktoj sakt, sepse është shumë kohë gjatë dhe nuk kem shënim. Duke folur për herën e dytë kur është takuar me Mustafën, ai ka thënë se ky i fundit ka qëndruar gjatë në Barilev, derisa kishte marrë një telefonat për civil të plagosur. Kur dashën të nisën, unë u takova me Jusufin. Pse Jusuf po hekni ka shpejt, ta se e therën calin pas ka shumë plagosur. Ta shpra po ve edhe u me juve. Ta jo nuk mund vishkajt se është pështire dhe këtu pëngelju më keqë. Seanca e radhës ndaj Sali Mustafës mbahet të mërkurën. Komisioni për Ekonomi, Industri, Ndërmarrësi dhe Tregti ka shqyrtuar projekt ligjin për mbrojtjen e konkurrencës, ku ka diskutuar edhe me menaxhmentin e ndërmarrjes Feronikeli lidhur me gjendjen në këtë ndërmarrje. Për gjendjen aktuale, antarët e komisionit kritikuan udhëheqësit e Feronikelit. Rryma u shtrejtua e prodhimi undal. Situata me kompanin Feronikel ka mbetur në gjendje në njëjtë që nga tetori vitit e kaluar. Përpasojmë bitë 800 punëtor paguhen me gjysmën e pages, e shumë të tjereve u janë shkëputur kontratat. Se gjendja në Feronikel është rënd, e thonë edhe drejtuesit e saj. Madje për këtë situatë, thonë se kishin dërguar propozimet e tyre për të ikalimin e kësaj gjendeje, por deri më sot, askush nuk u është përgjigjur. Kështu kam bërë të ditur në Komisionin për Ekonomi, ku kishin tëftuar menaxhmentin e ndërmarrjes Njoko Feronikeli. Një zgjidhje është të marim 30-40% të nevojës tonë të operimit nga gjenerimet vendore. Me një çmim të tarifës ashtu siç paguan çdo biznes tjetër në Kosovë, i ndryshëm nga Feronikeli. Apo një pezullim të përkohshëm të liberalizimit të tregut. Ne kemi kërkuar ndihmë dhe as pas 6 muajsh ende nuk kemi marrë përgjigje, nuk bën që kjo të ndodhë. Ne besojmë se ka të ardhme për Feronikelin, edhe pse jemi në një kohë të vështirë. Jemi këtu për të kërkuar nga komisionit të merë rolin udhëheqës dhe të mundohet të na ndihmoj të zgjidhim këtë çështje, me qëllim që punëtorët e kësaj ndërmarrjeje të mos mbesin pa punë. Edhe deputetet diskutuan lidhur me gjendjen në këtë ndërmarrje. A keni mendu që të keni burime alternative për në tardhmen? Kur kompania juaj Balfin Group, si që tha tërsisht shqiptare, ka hy duke bë kalkulimet e veta për fitimet e veta. Nga sindikata e punëtorëve të Feronikelit, ditë më parë për RTK-n, kanë bërë të ditur se as protestat e organizuara nuk kanë kryer punë. Madje asnjë veprim deri më tani, thonë se nuk është ndërmarr as nga qeveria e as nga ndonjë institucion tjetër.
Edicionin e vazhdoj me një lajm nga kultura. Në Prishtinë, Manifesta 14 ka prezentuar konceptin e Bienales Nomade që do të hapet në korrik të këtij viti. Organizatorët e Bienales Evropiane Nomade thonë se Prishtina do të bëhet epiqendër kulturore të cilën pritet ta vizitojnë rreth 100.000 vizitorë. Manifesta 14 ka paraqitur kornizën konceptuale të Bienales Nomade, e cila do të hapet me 22 korrik të këtij viti. Përmes së njëjtës u tha se Prishtina do të bëhet epiqendër kulturore, ku rreth 100.000 vizitorë do të qëndrojnë në kryeqytetin e Kosovës. Drejtoresha manifestës tha se programi si vjetëm bazohet në 4 shtylla në Prishtinë. Ne i kemi parë këto vende dhe kemi marrë të gjitha konsultimet me partnerët tanë dhe shohim se brenda kësaj tavoline përveç modelit të qytetit, vizionit urban është edhe njohuria. Këtë ngjarje kryetari i Prishtinës e quajti mundësi fantastike për kryeqytetin, derisa tregoi në detajet hapësirat dhe objektet publike që do të shëndrojnë në pikat e intervenimit të artistëve. Do të ketë projekte madhore të realizuara në bashkëpunim me kompaninë arkitektonike Carlo Ratti, si që është Green Corridor apo Korridori Gjelbert, rivitalizimi objektit të ish bibliotekës Hivzi Sulejmani. Ministri i Kulturës Hajrulla Çeku tha se ky do të jetë viti më i rëndësishëm kulturor ndërkombëtar për Kosovën. Jemi mirënjohës manifestës për këtë organizim dhe këtë angazhim për të shëndruar kryeqytetin tonë, po dhe shtetin tonë, në një pikë të identifikueshme në hartën botënore të kulturës. Manifesta 14 synon të mbështesë qytetarët e Kosovës në ambicjet e tyre, në rishikimin e së ardhmës së kryeqytetit përmes zhvillimit të një institucioni të ri kulturor. Prezidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky është drejtuar Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara duke folur për krimet ruse në vendin e tij dhe duke bërë kërkesë që Moskës t'i pezullohet antarësia në Këshillin më të rëndësishëm të OKB-s. Prezidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky është drejtuar Këshillit të Sigurimit të OKB-s duke folur për krimet e shumta të forcave ruse në vendin e tij. Zelensky ja paraqiti përfaqësuesve të fuqive bërthamore një listë të krimeve ruse, përfshirë dhunimet, ekzekutimet arbitrare, plaçkitje të pronave dhe shkatrimet në shkollë të gjerë. Zelensky tha, edhe si skenat e tmerrshme të cilat bota i ka parë në Buqa, janë duke u përsëritur në bazë ditore në qytetet dhe fshatra tjera ukrainase, të cilat janë ende nën kontrollin apo në nësulmin e forcave ruse. Zelensky gjithashtu i bëri thirrje vendeve demokratike që të largojnë Rusin nga Këshilli i Sigurimit me qëllim të pamundësimit të vetove të ardhshme nga ana e Moskës. Zelensky tha se Rusia e ka shëndruar të drejtën e vetos në të drejtën e vdekjes dhe shtoi se Moska planifikon që tër Ukrainën ta kthen në një shtet të sklavove të heshtur. Ai i porositi Këshillit të Sigurimit se nëse nuk mund të gjenë mënyra për të ndaluar Rusin, atëherë duhet të shpërbëhet, pasi që e vetë një gjithë që mund të bëjnë është të qendrojnë të ullur dhe të flasin. Ky ka qenë njëri prej fjalimeve më të ashpra të Zelensky drejtuar bashkësisë ndërkombëtare, por ende mbetet të shihet se a do të ketë ndonjë rezultat praktik. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion informativ të lajmeve, ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.